Tani unë do ju tregoj setet tona të reja të koleksionit Velvet dhe do mundohem që të hap secilin komplet për të parë detajet dhe të gjithë elementët që janë pjesë e setit. Jo si pak. Seti ka bluzën dhe tutinën, siç jua tregova, ka tutat në trajtë velveti, ka dorezat e veta të velvetit, ka një gushore po velvet dhe një nga një ana tjetër në trajtë pambuku, ka një kapuç të pambukut, ka pjesë të vetën një tutinë të pambukt, dhe këtë guvertën fantastike, e cila në dallim nga setet e tjera, kjo vjen si një jorgan i hollë, i butë, në një anë velvet dhe në anën tjetër pambuk, plus në brendësi të saj në mbushje vatine. I rehatshëm, i ngrohtë dhe super cilësi. Ky set është 50.000 lekë.